Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në A2 Debat. 2 prilli është dita botërore e autizmit, vendosur në vitin 2007 si një përpjekje globale për ndërgjegjësimin e botës ndaj miliona fëmijëve me autizëm. Në Shqipëri ka aktualisht 950 fëmijë autik, statistikë kjo e nxjerr nga numri i fëmijëve që marrin ndihmë sociale për këtë arsye. Numri i fëmijëve autik mund të jetë edhe më i madh, por nuk kemi statistika të sakta. Gjithsesi, në rang botëror, ku përfshihet edhe vendi ynë, në 60 fëmijë njëri vuan nga çrregullimi i autizmit. Rritja me shpejtësi e numrit të fëmijëve me këto çrregullime kërkon më shumë vëmendje nga shëndetësia dhe nga shërbimi social. Por a janë të përgatitura institucionet e shëndetit në Shqipëri për ta përballuar një situatë të tillë, duke ofruar shërbime mbështetëse për rehabilitimin e këtyre fëmijëve? Në ditën botërore të ndërgjegjësimit ndaj autizmit do të flasim bashkë për këtë problematikë dhe sfidat e tij në Shqipëri me zonjën Denada Seferi, drejtoresha e programeve të zhvillimit për shëndetësinë dhe mbrojtjen sociale në Ministrinë e Shëndetësisë, dhe zonjën Juliana Esaj, terapiste pranë Fondacionit Fëmijët Shqiptarë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në program. Sot është 2 prilli, por në fakt nuk është vetëm 2 prilli ditë ndërgjegjësimi, është gjithë muaji prill, apo jo? Zonja Seferi. Besoj janë të programuara një sër aktivitetesh. Çfarë bën paktën pjesa e shtetit për sa i përket ndërgjegjësimit? Në fakt, për sa i përket shërbimeve dhe rehabilitimit për fëmijët... Po do flasim dhe për shërbimet, por me që është dita sot dhe besoj se keni intensifikuar. Për fëmijët me autizëm, sepse aty është edhe fokusi kryesor pikërisht në këtë ditë, po njëkohësisht edhe në të gjitha politikat e Ministrisë gjatë gjithë muajit prill, domethënë ka një fushat ndërgjegjësimi për sa i përket çdo shërbimi që i ofrohet fëmijëve me autizëm, por njëkohësisht ndërgjegjësimi edhe për sa i përket prindërve të cilët duhet të diagnostikojnë hershëm fëmijët, duhet të drejtohen në konsultore, duhet të drejtohen në shërbimet shëndetësore, në mënyrë që të kenë edhe ata një mundësi më shumë, jo vetëm për të diagnostikuar, por për të kuptuar më mirë edhe gjendjen e fëmijëve të tyre. Ky muaj është një muaj në të cilin në fakt nuk flitet vetëm për shërbimin shëndetësor, por flitet shumë për shërbimet sociale. Sot ka nisur edhe dita me një vizitë në një qendër zhvillimi, janë pikërisht ato shërbime që ofrohen për fëmijët me autizëm dhe aty ku ata duhet të rehabilitohen dhe të marrin reintegrimin e tyre. Megjithatë, besoj ka ndryshuar situata. Kemi një sensibilizim edhe të prindërve. Nëse dikur ka pasur prindër që stepeshin të çonin fëmijën për të diagnostikuar çfarë ka, sot besoj të gjithë janë më të prirur për të diagnostikuar, apo jo? Po, që në moshë të hershme në fakt. Dhe që në moshë të hershme fillojnë shqetësimi, si thua, për ato problematikat që shfaqen ose që prindi mund të vërejë, domethënë tek fëmijët, të cilat janë ndryshe me zhvillimin normal të fëmijës, dhe ata drejtohen njëkohësisht domethënë te terapistët, tek mjekët, për identifikimin, për plane ndërhyrje, për plane individuale për fëmijët, për mënyrën se si ata duhet ta zhvillojnë dhe ku duhet ta zhvillojnë. Dhe në fakt moshat janë, ndoshta terapistët e dinë edhe më mirë moshën e përcaktuar, por nuk është se ka një moshë të përcaktuar, domethënë eksakte, se kur mund të shfaqen domethënë problemet e autizmit, por ajo që është e rëndësishme është që diagnostikohet në kohë dhe të marrë shërbimet e duhura. Sot në një kronik të përgatitur nga gazetarja jonë Ornela Joti, pra në ekranin A2 CNN, prindrit apelonin që fëmijët autik të trajtohen një lloj si fëmijët e tjerë. Keni koment për këtë? Si duhet të sillemi me një fëmijë autik? Normalisht ne lobojmë fort, shteti, institucionet private, gjithë lobojmë për atë fushatën sensibilizuese dhe integrimin e tyre në shkolla normale. Këtë vit, sidomos vitin e kaluar dhe këtë vit, me informacionin që unë kam, zonja mund ta mbështesi, në për gjithë shkollat, institucionet shtetërore arsimore, që nga kopshti deri tek shkollat e nivelit të lartë nëntëvjeçare, janë siguruar mësues dhe edukator mbështetës për secilin nga fëmijët, apo jo? Nëse vjeti ishte më e rrallë, si vjetë shumë marë shumë. Ne si institucion privat kemi shumë raste të këtyre mësuesve mbështetës, të cilët kërkojnë një formim më profesional për t'ju ardhur në ndihmë fëmijëve që ata kanë për klasat e tyre. Normalisht ata janë fëmijë të cilët kanë një diagnozë dhe absolutisht jo, nuk duhet të shihet pse të diferencojnë nga fëmijët e tjerë. Edukimi i tyre duhet të jetë më special, absolutisht po. Kështu që shteti ka marrë masat e tyre, institucionet private mbështesin me formimet e tyre, me gjëra të tjera, kështu që të gjithë bashkë do... Ju si fondacion, kjo është e reja që sillni këtë 2 prill apo ka diçka tjetër? Në fakt, fondacioni ka shumë gjëra që sjell për 2 prill. Një nga fushatat që është në gjithë botën dhe ne bëjmë çdo vit këtë gjë është fushata Ndriço Blu.
Sot shumë institucione në Tiranë, edhe në përbot absolutisht, po flasim për vendin tonë, ndriçohen blu në një orë të caktuar. Duke nisur që nga qendra rajonale autizmit që ndodhet në Fark, duke nisur nga presidenca 15 Kaçi, teatri, disa nga solidarizohen të gjithë në patjetër, dhe dikush secili nga ne ndes një dritë blu në shenjë solidariteti apo sensibilizimi, pra është drita e shpresës, që ne japim gjitha këtyre familjeve për t'i treguar që nuk janë vetëm dhe në të gjithë këtë rrugëtim të gjatë dhe sfidues, ata kanë diçka që të shpresojnë patjetër. Megjithatë, a janë të përgatitura institucionet tona shëndetësore, sociale për të përballuar numrin në rritje, të themi, nga sa konstatohet nga statistikat të fëmijëve me autizëm? Vërtet, është numër në rritje dhe është një numër, domethënë, për të cilin e duhet edhe të marrim masa dhe është një sfidë në fakt, sepse janë shërbime rehabilituese, shërbime speciale, shërbime të specializuara në fakt, për të cilat i duhen ofruar një fëmijë me autizëm. Në qoftë se ne deri dje në qendrat e zhvillimit, sepse kemi 6 institucione publike në të cilat ofrohen shërbime për fëmijët me aftësi të kufizuara, përfshirë njëkohësisht edhe fëmijët me autizëm. Dhe vitet e fundit kemi përfshirë shumë fëmijë me autizëm. Kjo është një shenjë e mirë, por është dhe një shenjë negative, sepse është pozitive për sa i përket rehabilitimit të fëmijës dhe dhënies si një ndihme të specializuar në institucione të specializuara, siç janë qendrat e zhvillimit, nëpërmjet ekspertëve. Por kjo tregon që ka pasur edhe një lloj braktisje të fëmijëve me autizëm në disa nivele shtresash të popullsisë, pasi nuk duam të bëjmë asnjë lloj diskriminimi, por shpeshherë nuk e kanë kuptuar për shkak të varfërisë, për shkak të problemeve të thella në familje, fëmijët i kanë lënë në institucion, i kanë lënë pas dore, neglizhencë, por njëkohësisht edhe në institucionet rezidenciale. Pra them nga një anë është pozitive sepse kanë gjetur mbështetje, nga ana tjetër fëmijët duhet të qëndrojnë me familjen biologjike dhe aty duhet marrin, si thua, edhe ato ngrohtësinë, jo si thuash, por ngrohtësinë e tyre direkte, por edhe një lloj mundësie më shumë që ata të ndjehen edhe të dashur nga prindërit. Ideja është që në këtë qendra zhvillimi janë 6 qendra zhvillimi në të gjithë Shqipërinë, janë edhe 2 qendra ditore. Është parë që është sfidë trajtimi i fëmijëve me autizëm. Ky është një problem, domethënë, globale, sepse ka të bëjë me terapistët dhe ka të bëjë me shërbimin e specializuar. Gjithashtu duhet ketë shumë ekspertë, siç the zonja, të cilët duhet jenë në fakt të trajnuar dhe të marrin domethënë ato trajnimet e duhura në mënyrë që t'i ofrojnë një shërbim ndaj një fëmie me autizëm. Se shpeshherë kemi shumë dëshirë që t'i ofrojmë shërbime, por nuk jemi aq të trajnuar ose nuk kemi personelin e duhur për të ofruar pikërisht të shërbim. Kështu që të gjithë personelit të qendrave të zhvillimit i është ofruar një trajnim specifik, janë trajnime specifike të programit ABA në mos gaboj, të cilat janë të specializuara pikërisht për të dhënë dhe për të dhënë shërbimin e duhur, domethënë, ndaj këtyre fëmijëve. Nga vinë këta terapistë? Vjen nga fusha e mësuesisë, nga psikologjia, nga puna sociale, nuk e di nëse mund të na thuash diçka? Shumica e mësuesve ndihmës e terapistëve, formimin bazë kanë psikologjia, apo shkencat e edukimit social. Janë të paktë ata që kanë edukim bazë mësuesin apo ciklin e ulët që mund të kalojnë pastaj në fushën e edukimit special. Baza është psikologjia, sepse duke ditur pastaj zhvillimin e një fëmije tipik, kalojmë edhe në zhvillimin apo në ndërhyrjen specifike aty ku fëmia paraqet problemin specifik, pra me ndërhyrje, me programe të posaçme apo me edukime të tjera. Tani ku trajnohen? Kush ofron të tilla trajnime në Shqipëri? Po, ne kemi një qendër edukimi të vazhduar dhe në qendrën e edukimit të vazhduar ofrohen shumë organizata të specializuara të cilat ofrojnë pikërisht të trajnime për shërbime të veçanta për fëmijët autik dhe nëpërmjet marrjes dhe krediteve të mjekëve apo të specialistëve, ata marrin edhe shërbimin e duhur nëpërmjet një qendre të edukimit të vazhduar, e cila është për sistemin shëndetësor në fakt dhe për sistemin social, domethënë për gjithë situatë armatën e punonjësve social, psikologëve, sociologëve e tjerë, të cilët duan që të marrin këtë lloj drejtimi, janë trajnimet specifike të ardhura edhe nga programet e organizatave ndërkombëtare, siç është UNICEF, siç është UNDP, të cilët ofrojnë pikërisht këtë lloj trajnimesh për ngritje kapacitetesh për ato specialistë të cilët janë në fushë, por që duhet marrin një drejtim të duhur më specifik. Zonja Esaj, është shumë e rëndësishme që edhe prindrit
të bëjnë terapi në momentin që ata zbulojnë që kanë një fëmijë. Njëri si tjetër e këtij dy prilli që fondacioni sjell është edhe hedhja në tregë 2 materialeve të reja të ardhura në libër. I pari është një studim sigurisht i kryer në Shtetet e Bashkuara të Amerikës së bashku me ekspertët e Autism Speaks, shoqata botërore me cilën ne bashkëpunojmë fort për të sjellë gjithmonë risi. Është një manual i cili i vjen në ndihmë prindrit me programe të posaçme për identifikimin e hershëm të fëmijëve që janë në risk për autizëm. Pra, aty ka aktivitete praktike, ju shpjegohen në mënyrë të detajuar se si prindi mund të punojë me fëmijën e vet. Në rast se një sy kritik apo prindi është i shqetësuar për diçka, nëpërmjet aktiviteteve të cilat shpjegojnë fare mirë në këtë libër, ai mund të vinë në ndihmë patjetër që në momentin që shikon diçka më serioze do t'i drejtohet instancave më të specializuara. Dhe libri i dytë që sjell fondacioni të hedhur prapë në këtë 2 prill është botimi i konferencës së prindërve organizuar para disa kohësh nga fondacioni, është dëgjesa prindërore, aty janë të gjitha tregimet, historitë e një grupi prindrish se si kanë arritur ata të ecin nëpër sfidën apo nëpër rrugtimin e gjatë të fëmijëve që ata kanë nëpër familjet e tyre. Besoj në qendrat që janë shtetërore, shërbimi është falas, apo jo, për fëmijët autik. Nuk e di, fondacioni juaj me qendrat shëndetësore që janë shtetërore, ofroni gjëra të ndryshme, apo keni të njëjtin program? Nuk besoj se kemi të njëjtin program. Do të thënë, çfarë fëmia merr tek ju dhe çfarë merr tek institucioni shtetëror? Baza është terapia edukative në të dyja institucionet, pastaj është terapia, forma e terapisë ajo që ndryshon. Ndërkohë që ne vazhdojmë të operojmë me AB-n apo metodat e reja që Autism Speaks sjell her pas here për të trajnuar apo për të punuar me fëmijët, nuk e di pastaj për pjesën e shtetit se si funksionon, ne përçojmë gjithmonë këto gjërat e reja risi, domethënë tek puna me fëmijët, por terapia në bazë është edukative gjithmonë. Si është gjendja? Ne duhet të kuptojmë diçka që në qendrat e zhvillimit apo institucionet publike në të cilat trajtohen edhe fëmijët me autizëm, ofrojnë shumë shërbime edhe për fëmijët me aftësi të kufizuara. Kështu që nuk janë vetëm fëmijët autik, madje ka qenë një sfidë futja e fëmijëve me autizëm, pasi ne nuk kemi pasur shërbime specifike të mirëfillta për sa i përket vetëm autizmit, futja e terapive të reja, e shërbimeve të reja rehabilituese, terapia okupacionale, logopedi etj. Të gjitha këto janë disa specialitete të cilat janë futur brenda qendrave të zhvillimit vite më përpara. Sot ato janë përmirësuar, duke dhënë edhe terapi të tjera për fëmijë me autizëm. Prandaj ka qenë sfidë trajnimi i personelit ton, i specialistëve tanë që kanë qenë në qendrat e zhvillimit për të marrë pikërisht edhe këtë lloj trajnimi në lidhje me fëmijët me autizëm. Në fakt vlen që të them që kemi hapur 2 qendra në bashkëpunim me qarqet, 2 qendra mirëfilltazi vetëm për fëmijët me autizëm, në Gjirokastër dhe në Elbasan. Dhe trajtohen fëmijë, në Elbasan trajtohen rreth 90 fëmijë në një qendër të specializuar vetëm për fëmijët me autizëm dhe në Gjirokastër 47 fëmijë vetëm për fëmijët me autizëm, të cilat vinë edhe nga zonat përreth. Dhe këto janë qendra të cilat marrin financim nga buxheti i shtetit, pasi kemi parë që ka qenë një domosdoshmëri ofrimi një shërbimi të specializuar. Pse në këtë zona, më pas ka të bëjë pikërisht edhe me bashkëfinancimin e qarkut, me kërkesën shumë të lartë, domethënë për fëmijët me autizëm të cilët vinin edhe nga zonat përreth dhe është parë arsyeshme që të dyja këto qendra të mbështeten në mënyrë të mirëfillt për fëmijët me autizëm. Për sa i përket fondacionit, ka vetëm një qendër këtu në Tiranë apo jeni përhapur edhe në vende të tjera, në rrethet të tjera? Në Tiranë kemi 2 qendra momentalisht. Është qendra që ofron shërbim për fëmijët nga 0 po themi deri në 7 vjeç dhe qendra numër 2 që ofron shërbimin për fëmijët nga 7 deri në 15 vjeç. I bien në fazë adoleshencë pastaj, por kalojnë nga qendra 1 në qendrën numër 2 pastaj. Ndërkohë kemi filiale të tjera, kemi në qytetin e Durrësit, kemi në Elbasan, kemi në Berat, kemi në Kosovë, në Maqedoni, në Maltëzi, pra jemi në gjithë rajonin, duke qenë se është qendër rajonale, ne kemi bashkëpunëtor gjithë. Por janë qendra të dedikuara vetëm për fëmijët autik, jo për problemet? Vetëm për fëmijët autik, por edhe për fëmijë që paraqesin problematika, çrregullime prevazive të zhvillimit. Domethënë duke nisur se diagnostikimi bëhet në moshë shumë të hershme dhe nuk ka një diagnozë fikse në moshë të hershme, sepse i bie të jetë një gabim profesional i madh. Atëherë kategorizohen në çrregullime prevazive të zhvillimit, kështu që jo vetëm autizmi, diagnostikimi dhe format e edukimit marrin formë edhe në disa diagnoza të tjera. A ka një koordinim, partneritet midis qendrave, institucioneve shtetërore dhe në këtë rast fondacioneve private?
jepni, merrni, trajnoni? Po, Shërbimi Social Shtetëror, që është një agjenci ekzekutive e politikave të ministrisë, është ajo e cila monitoron shërbimet edhe në qendrat jo publike. Njëkohësisht ka një inspektoriat të mirëfillt i cili inspekton standardet e ofrimit të shërbimit përfshirë edhe fëmijët me autizëm. Kështu që nëpërmjet këtyre institucioneve bashkëpunohet edhe kur ka raste specifike të cilat është e pamundur që të trajtohen në shtet dhe i telefonohet fundacionit, i telefonohet qendrës X, i telefonohet një qendër tjetër që është e mirëfilltazi për që ofron shërbime për fëmijët e autizmit, për autizëm dhe këtu është bashkëpunimi që ndodh mes Shërbimit Social Shtetëror, zyrave rajonale të tyre dhe institucioneve jo publike apo qendrave jo publike të cilat ofrojnë shërbime për fëmijët me autizëm. Është e vështirë të kesh një fëmijë me autizëm në Shqipëri? Më e vështirë se sa ç'mund të ishte në Angli, në Itali, Francë, në vendet e tjera të Europës? Po, besoj se po, sepse ne kohët e fundit jemi përballur me shqetësimet dhe me sfidat e çështjeve të fëmijëve me autizëm, ndoshta se më përpara ka pasur një stigmë dhe trajtoheshin si thua të gjithë në një format, duke mos e njohur fenomenin, duke i trajtuar si fëmijë me aftësi të kufizuara, me vonesa të shëndetit mendor, në probleme të shëndetit mendor dhe kjo ka krijuar domethënë një lloj problematike. Unë kam takuar shumë prindër të cilët realisht janë heronj dhe mbajnë fëmijët e tyre domethënë në gjendje të caktuara gjatë gjithë ditës ose 24 orë. Kjo do të thotë që ata janë të angazhuar tërësisht me fëmijët e tyre, të cilët kanë problematika të caktuar. Shpeshherë kanë ardhur në zyrat tona bashkë me fëmijët dhe shikohet se sa vështirësi domethënë kanë ata për mirëritjen e tyre, sa vështirësi në trajtimin e fëmijëve apo dhe në mbajtjen e fëmijëve. Çdo moment pasi ata janë hiperaktiv, kanë probleme të ndryshme, shqetësuese, kanë problematika të ndryshme, të cilat prindrit vërtet janë shumë të shqetësuar, domethënë dhe edhe në një moment në të cilën ti bashkë bisedon dhe ata ndërhyjnë, kanë reagime të ndryshme, sepse vetë qëndrimi i tyre, domethënë 24 orë me fëmijën është e pamundur domethënë që të kenë një trajtim ndryshe. Ideja është që duke qenë se ne po bëjmë një reformë për vlerësimin e aftësisë kufizuar, përfshirë çështjet e autizmit, të cilat nuk kanë qenë asnjëherë të veçanta, sot ka kritere të mirëfillta për dhënien e ndihmesës dhe shërbimeve të specializuara për një fëmijë me autizëm i cili për të cilin bëhet vlerësimi nëpërmjet disa kritereve të klasifikimit ndërkombëtar, gjë që do të thotë sipas standardeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Kjo do të thotë që nuk është se do të vlerësohet dhe do të jepet vetëm një diagnozë fëmijës me autizëm, por do të vlerësohet dhe do të jepet edhe shërbimi mbështetës për të cilin specifik apo të specializuar për të cilin ai ka nevojë. Kjo do të thotë që po ngrihen dhe po projektohen qendra të veçanta në lidhje me trajtimin e fëmijëve me çrregullime dhe përveç kësaj do të ketë një kujdestar i cili mund të jetë ose jo prindër, por do të ketë dhe një ndihmës personal. Kjo do të thotë që prindi do të mund të çlirohet, si thua, pak a shumë disa orë të ditës dhe mund të ketë një lloj punësimi part-time etj, gjë që do të thotë që jo vetëm kujdestarit që është prindi të jetë 24 orë, por të ketë mundësi të marrë edhe një ndihmës personal i cili do të ndihmojë dhe fëmijën, por njëkohësisht edhe prindin për të mos pasur një trajtim të tillë të padiferencuar. Po përsa i përket shkollave, a janë në gjendje mësuesit tanë të ciklit fillor ose të vjeçar ose më lart të trajtojnë ashtu siç duhet fëmijët me autizëm që mund të kenë në klasë? Sepse janë të përfshirë. Zonja, e tha pak më parë, por në fakt arsimi gjithë përfshirës është sfida kryesore, domethënë e kësaj periudhe, sepse nuk është trajtimi në qendër. Sepse nuk është trajtimi në qendër. Trajtimi në qendër është një trajtim specializuar i përkohshëm me orare të përcaktuara, sipas një plani shërbimi, sipas një plani individual, domethënë të ndërhyrjes për fëmijën. Ajo që është e rëndësishme është që fëmia të jetë brenda komunitetit në shkollë dhe me një arsim gjithë përfshirës. Fakt ka përpjekje shumë serioze nga Ministria e Arsimit për caktimin
e mësuesve mbështetës dhe siç u tha edhe pak më përpara, pothuajt në të gjithë fëmijët që unë kam takuar me autizëm dhe prindërit e tyre, të cilët advokojnë për të drejtat e fëmijëve me autizëm, kanë marrë shërbimin e mësuesit mbështetës, sepse mësuesi normalisht gjatë gjithë orës së mësimit nuk mund të trajtojë dhe fëmijët, por njëkohësisht dhe një fëmijë i cili paraqet edhe probleme me tipa të ndryshme, sidomos në sjellje, të çrregullimeve në sjellje. Kjo tregon domethënë që edhe shërbimi duhet të jetë i diferencuar dhe mësimi duhet të jetë i diferencuar dhe mënyra se si i drejtohet fëmijës duhet të jetë e diferencuar. Ata janë hiperaktiv dhe kanë probleme të sjelljes. Kështu që mësuesi mbështetës pothuaj në çdo rast, unë nuk kam hasur domethënë me prindërit të cilët kanë pasur probleme me mësuesin mbështetës, probleme me trajtimin me mësuesin mbështetës, po jo me vendosjen e një mësuesi mbështetës. Sigurisht aty ku është e mundur, sepse ndoshta në zona shumë të thella, akoma nuk ka mundësi domethënë që të ofrohet një shërbim i tillë. Do të shkojmë publicitet dhe në pjesën e dytë do të flasim pak për simptomat, si të dallojmë një fëmijë që ka këto çrregullime e të tjerë për t'i ndihmuar në ndërgjegjësimin për atë popullatës. Shkojmë publicitet dhe kthehemi pastaj në studio. Jemi kthyer pra në studio dhe zonja Esaj, cilat janë simptomat e para të një fëmije me autizëm? Kur thuhet autizëm, shumica e njerëzve e ngatrojnë shpesh me sëmundjen dhe automatikisht të shkon mendja ai nuk jemi përballë një sëmundje. Absolutisht jo, jemi përballë një çrregullimi neurobiologjik, i cili prek 3 fusha kryesore të zhvillimit. Flasim për komunikimin, që mund të jetë verbal dhe jo verbal, flasim për marrëdhëniet sociale, janë ka shumë të vështirë të krijojnë marrëdhënie me bashkëmoshatarët e tyre me një grup të caktuar social dhe sjelljet përsëritëse apo siç quhen në gjuhë profesionale stereotipe. Pra janë 3 fusha kryesore të zhvillimit, të cilat preken dukshëm tek fëmijët. Janë këto 3 elementë të cilët sjellin një prind tek një vlerësues apo tek një ekip multidisiplinar për të marrë diagnozën. Po kur e dallon prindi? Po, një prind i kujdesshëm mund ta dallojë ato shumë herët. Ka raste për shembull që në qendër aty ku unë punoj, kemi fëmijë që janë vetëm 18 muaj, që janë vetëm 17 muaj, që janë vetëm 2 vjeç dhe thon shiko diçka nuk po shkon. Për fat keq ende gjëja që ju bie prindërve më shumë në sy është e folura. Ata i drejtohen një institucioni shtetëror apo privat vetëm për çështjen e të folurit. Shiko fëmia im nuk po flet. Pjesën tjetër e bën shumë mirë, nuk i do shumë shokët, po është pjesa e tipit të tij. Por në përgjithësi 3 fushat kryesore, pastaj të cilat kanë derivatet e tyre, përshkallëzimet e tyre dhe gjëra të tjera të cilat çojnë një diagnozë të mirëfillt. Autizmi apo jo, një çrregullim tjetër. Ka disa lloje autizmi? Ne flasim për autizëm. Edhe manuali diagnostik DSM-5, i cili është ripar kohët e fundit, i mbështjell të gjitha çrregullimet në një ombrell. Nuk ka një specifik autizmi i rënd i vështirë. Është autizëm. Në të gjitha rastet ai do trajtimin e vet specifik. Por a kurohet autizmi? Ta fillojmë pak tek momentin në cilin diagnostikohet. Sot kemi në konsultoret apo në qendrat këshillimore për nënën dhe fëmijën, kemi disa protokolle të reja, të miratuara rishtazi, të cilat kanë bënë pikërisht për fëmijët me autizëm. Bëhet një lloj screening dhe një lloj diagnostiki nga fëmijët në moshën 15 deri në 18 muajsh. Sigurisht në rastet kur kur prindërit më pas domethënë tregojnë edhe problemin e tyre me fëmijët kaq të vegjël, bëhet edhe një plan ndërhyrje, një plan për kujdesi dhe ndiqet pak më shumë se sa fëmijët e tjerë dhe kërkohet pikërisht në këto konsultore nga mjekët pediatrë që ata të ndiqen. Dhe këto janë disa protokolle të miratuara së fundmi në bashkëpunim me UNICEF, në fakt dhe me ekspertët e tyre të cilët i kanë edhe futur në protokollet e punës së mjekëve pediatrë. Dhe kjo është një gjë shumë e mirë për gjithë prindërit të cilët duhet të drejtohen domethënë në konsultoret, janë quajtur konsultore, sot quhen qendra këshillimi për nënat dhe për fëmijët. Është shumë e rëndësishme që të drejtohen atje dhe pikërisht të bëjnë këtë diagnostikimin e fëmijës në rastet kur ata nuk diskutohet, kanë problematika të caktuara. A kurohet autizmi? Unë kam parë raste specifike në një qendër në Vajçar, e cila është qendër jo publike, ku kanë pasur raste suksesi të përmirësimit të fëmijës në çrregullimet e sjelljes, hiperaktivitetin. Unë këtë nuk di ta them, besoj se specialistja nuk flasim dot për përqindje. Terapistja mund të na thotë. Domethënë derisa mund të përmirësohet një fëmijë me autizëm, që jeta e tij të jetë e thjeshtë, të jetë një lloj si duke qenë se bëhet për diagnostikimin e hershëm, sa më shpejt të kapen
thënjat, aq më shpejt kontaktohet një profesionist, aq më shpejt bëhet ndërhyrja terapeutike me bazë edukative, aq më shpejt prindi hyn në një program të posaçëm trajtimi dhe trajnimi vetëm për se si të merret me fëmijën e vet, aq më shpejt fëmia përmirësohet. Nuk flasim këtu për kurim, se tham që nuk është një sëmundje. Kemi për përmirësim të situatës në të cilën ai ndodhet. Dhe ka shumë raste të cilat janë kapur herët dhe kemi këtë bashkëpunimin e fuqishëm, sidomos kur kemi atë elementin arsimor i cili bashkëpunon me familjen, bashkëpunon me institucionin terapeutik, po themi, kjo fëmia del më shpejt nga gjendja në të cilën ndodhet. Nuk flasim për përqindje, po flasim për shumë raste suksesi, të cilët janë sot në shkolla, janë përshtatur shumë mirë, bën jetë sociale tipike, një lloj si bashkëmoshatarët e tyre, shumë raste suksesi. Dhe sot, për shembull, në 2 prill ne kemi plot prindër të cilët kanë qenë pjesë e qendrës, vinë me lule, vinë na falenderojnë, e kanë kështu jo vetëm si ditë ndërgjegjësimi në rang botëror, po e kanë edhe si ditë për të falenderuar që ata e kanë ndërprer rrugtimin me fëmijën e tyre, po për të mbështetur edhe pjesën tjetër, apo për të mbështetur profesionistin apo të gjithë personat e tjerë. Ka të bëjë gjinia e fëmijës në gravitetin e këtij çrregullimi? Ka më shumë djem apo vajza dhe kush e përjeton më keq? Për fat keq, numri i djemve është më i lartë. Domethënë djemt janë ata që preken më shumë nga autizmi. Dhe ngjyra blu është një pjesë, po është një pjesë i referohet prekjes së fëmijëve, jo vetëm, është një nga elementet. Janë djemt, ende nuk ka një studim të mirëfillt sepse preken djemt më tepër se sa vajzat, po për fat keq janë ata që preken më tepër. Por ka studime ama se pse po shtohet kaq shumë numri i fëmijëve me autizëm? Çfarë po ndodh? Nuk ka pasur kaq shumë. Nuk është se ka ndonjë specifik të caktuar, domethënë pse po ndodh apo pse ka ndodhur, sepse ende nuk është gjetur një shkak, domethënë për të cilin ka ndodhur, sigurisht që është në rritje. Ky është një problem më i madh, që është një fenomen në rritje dhe fëmijët me autizëm janë në numër në rritje. Ky është një problem. Kam përshtypjen që edhe prindrit janë më të ndërgjegjësuar momentalisht. Kështu që rastet që para disa vitesh apo po themi dikur ishin të fshehur apo ishte turp të shfaqen në syrin e shoqërisë, sot është më lehtë të evidentohen sepse prindi është më i gatshëm të kontaktojë një specialist për të treguar që shikoj fëmia im ka këtë problematik, nuk po flet apo nuk bën diçka tjetër. Pra kemi edhe një ndërgjegjësim të prindërve momentalisht. Vazhdojmë të kemi prindër të cilët e vuajnë këtë stigmën para gjykimin e shoqërisë. Duke pasur ende prindër të tillë, nuk kontaktojnë as institucioni shtetëror, as institucioni privat, po gjejnë disa skuta të errta të terapistëve që ofrojnë shërbime të pa licencuara në mënyrë të errët dhe vazhdojnë trajtimin në atë mënyrë vetëm që mos të jenë dikushin në shoqëri me një diagnozë të caktuar. Ne kemi një statistikë, unë e thash edhe në fillim, janë 950 fëmijë, kjo është statistika zyrtare, por mund të jetë më i madh numri. Jo, 957 janë fëmijë që trajtohen me pagesa nga sistemi i vlerësimit të aftësisë së kufizuar, duke përfshirë edhe kujdestarët e tyre. Kështu që kaq është numri i tyre të cilët janë së fundmi brenda programit të mbrojtjes sociale. Fëmijët marrin një asistencë prej 10.000 lekë të reja. Marrin fëmijët dhe po aq merr edhe kujdestari i tyre, i cili është në ndihmë domethënë të familjes. Dhe janë pakesa. Asnjëherë nuk është mjaftueshëm. Sigurisht që jo, por është një ndihmë. Ka një program të madh mbrojtje sociale, i cili trajton ndihmën ekonomike dhe pagesën e aftësisë kufizuar përtej çështjeve specifike siç është autizmi. Kuptohet që sfida më e madhe janë shërbimet. Nëse ne do të kemi dhe jemi duke ndërtuar shërbime të reja për fëmijët me autizëm, një investime për qendrat ku të kemi shërbime të integruara, shërbime të integruara do të thotë shërbime të specializuara, sociale dhe shëndetësore. Edhe gjatë reformës që ne po bëjmë, e cila do të shtrihet shpejt fillimisht në Tiranë dhe më pas në disa rajone të tjera, këtu do të kemi edhe mundësinë e ofrimit të shërbimeve. Sigurisht shteti ofron falas, por do të jenë shërbime të specializuar, të cilat do të vazhdojnë të jepen në formën e një bonusi ku do të jenë shërbime ditore, komunitare, të cilat do të mund të ofrohen dhe për prindërit, por edhe për fëmijët. Zonja Esaj, besoj ju jeni takuar edhe me prindër që kanë një fëmijë autik dhe ndoshta kanë frikë të bëjnë një fëmijë të dytë
sepse dhe fëmija e dytë mund tjetë autik, është trashëgueshëm autizmi dhe sa mundësi ka që dhe fëmija e dytë tjetë i tillë? Është e vërtet, unë punoj çdo ditë me fëmijët dhe takoj çdo ditë prindër të tillë, që fëmija e tyre i parë ka një diagnozë autizmi, kështu që shqetësimi i tyre është goxha i shpeshtë. Duke qenë se ajo nuk kategorizohet në një sëmundje, autizmi, kështu që ti nuk ja rekomandon dot prindërit që shiko, kjo do të jetë e trashëgueshme. Edhe pse studimet ende nuk kanë dalë në një përfundim të caktuar që kjo gjë është gjenetike, por elementi dhe faktori kryesor është ai gjenetik, pra faktori i trashëgues. Pastaj janë elemente të tjerë që kanë përqindjen e tyre në krijimin e asaj diagnozës përfundimtare që shoqëron atë fëmijë për disa kohë apo për shumë kohë. Pastaj nuk rekomandohet asnjëherë prindit, të paktën në eksperiencën time nuk e kam një gjë të tillë, ti themi prindit që shiko, ti do stoposh me bërjen e një fëmije tjetër, sepse fëmia e dytë patjetër ty do të dalë kështu. Ka probabilitet, por kjo nuk është asnjëherë e sigurt. Por ka pasur raste që fëmia e dytë nuk ka dalë autik apo jo? Në shumicën e rasteve fëmia e dytë është në zhvillim tipik, por ka raste shumë të veçanta të cilët shoqërojnë edhe fëmijën e dytë, apo për shembull fëmia e dytë është tipik dhe fëmia e tretë ka prapë një diagnozë autizmi apo një çrregullim tjetër. E ndihmon një fëmijë autik një familje e madhe? Po, duke qenë se marrëdhëniet sociale janë problematike për fëmijën, pra ishte një nga ato tre elementët, jetesa në një familje të madhe, prandaj rekomandojmë fort dhe kopshtin, që fëmia të jetë pjesë aty brenda, ndihmon patjetër sepse secili nga pjesëtarët e familjes do ta nxjisë atë që të nxjerrë një fjalë, të marrë një udhëzim, të mbajë kontaktin me sy, të përgjigjet emrit, pra të zhvillojë aftësi të caktuara edhe pse hyn në nivelin bazik, janë të rëndësishme që ta bëjnë atë fëmijë të përshtatet në një mjedis të caktuar social. Gjithsesi si duhet të sillemi me fëmijën tonë, i cili mund të ketë një shok klase, një shok kopshti që vuan nga autizmi, nga çrregullimi i autizmit, si duhet të sillen fëmijët me këtë fëmijë? Sepse kam përshtypjen që dhe prindrit e tjerë duhet që të bëjnë punë me fëmijët e tyre që të mos i paragjykojmë fëmijët me autizëm. Kjo është shumë e rëndësishme, është pjesa e edukatës në familje, por njëkohësisht edhe pjesa e edukimit në mësim, sepse është shumë e rëndësishme shembulli që ti jep apo sjellja që ti ke, domethënë ndaj një fëmije që ka probleme. Unë shikoj që edhe djali im që është i vogël dhe që është në shkollë fillore, është shumë i sensibilizuar edhe nëpërmjet mësuesve ndaj një fëmije që ka probleme. Ata e quajnë fëmijë në nevojë, nuk e quajnë fëmijë me autizëm, e quajnë fëmijë me probleme motorike, fizike, etj. Dhe ata i dallojnë shumë shpejt, por janë shumë të ndjeshëm. Unë kam parë që fëmijët janë shumë të ndjeshëm. Shpesh herë prindrit ndikojnë keq në edukimin e fëmijës së tyre, duke thënë mos qëndro afër, kujdese do të qelloj, kujdese do të kesh probleme me të, qëndro larg, mos u shoqëro. Ndërkohë që fëmijët janë të prirur për të shoqëruar me fëmijët dhe për t'i dhënë një ndihmë të caktuar, vetë nga natyra e tyre fëminore. Ne jemi në fund të emisionit, unë do doja një mesazh nga të dyja përveç faktit që të prindrit sensibilizohen t'i çojnë fëmijët sa më herët atje ku duhet, nuk e di keni diçka tjetër për të shtuar në... Jo edhe atë mesazhe në fakt, dhe ideja është domethënë që sa më shumë dhe sa më shpejt që diagnostikojnë fëmijët, aq më mirë do të jetë për rehabilitimin e tyre apo për dhënien e shërbimeve specializuara. Kjo është shumë e rëndësishme. Të kontaktohet me një profesionist, nuk do të thotë që ai duhet fëmia i vet menjëherë duhet i nështrohet një seancë edukimi, por është prindi ai që i nështrohet një seancë terapeutike, trajnimi, se si të sillet dhe se si të manipulojë me fëmijën në pjesën tjetër, në pjesën më të madhe të ditës. Dhe ti drejtojnë fëmijët atje ku duhet, apo jo në vende të paligjshmësuara apo të pakontrolluara. Unë ju falenderoj që ishit në emision ditën e sotme, falenderoj dhe ju që na ndoqët, të nderuar teleshikues, do të kthehemi nesër në orën 18:00. Mirë takofshim. Unë jam Juli Krisafi. Për të parë të gjitha videot e debatit, klikoni subscribe.